Janë mbi 2000 banorë të lagjes Demokracia në Mamuras të Kurbinit, të cilët vuajnë prej vitesh mungesën e ujit të pishëm, pasi linja e ujësjellësit ka dalë jashtë funksionit. Ata thonë se kostoja e blerjes së ujit është e papërballueshme për ta, ndërsa apelojnë pushtetin vendor të gjejë një zgjidhje ndaj këtij problemi disa vjeçar. Tash 20 vjet pe ku i marr skena. As kar kush për pyet sa jena gjolla kena dek. Pra si gjo. Bota ujt, 20.000 lek, 30.000 lek një javë, e hedhin posat, e transportojnë në cisternë. Edhe një rak nuk babakej. Jo mo këtu në Shqipni, e sa popull jena, një dorë popull jena të shkret jena. Me bota. Edhe problema ka, nuk ka sot. Po që me kohë që s'ka. Tu s'ka ujë, ta 30 vjetë që ka hy demokracia këtu zvjes, ujë pishëm as ujë vaditje. Këna hapu, sa të blejmë. Blejmë bota, blejmë me bota ujë. Këna ka i pusa të në bërë dhe kash. I në fshatë, për i në bosë me qanë palat. Banorët thonë se ndjen të lodhur nga premtimet boshe të cilat bëhen gjithmonë kur ka ka fushate. Vetëm ka nërë shtash si u ka interesu për trollat e punë, si me marrë leka nejek, nejek, se pra si gjotë që i të vjë. Në vishë se kina qenë qeni e gjollë. Premtime ka nërë dhe kanë bërë bëllë, kështo si burat me ka nërë dhe kanë bërë bëllë. Me jo da ti bie me da ti bajm, vën njëni marr lekun e hik, vën çete marr lekun e hik, na pa ujë se pa ujë. Qytetarët kanë paralajmëruar protesta deri në bllokimin e rrugëve kryesore, deri në zgjidhjen e kësaj problematike. Ndërsa nga bashkia e Kurbinit ata thonë se janë diskriminuar, pasi nuk kanë gjetur asnjë zgjidhje për shqetësimin e tyre.